Ishte nata e vitit të ri. Vajsa e vogël, shitësja e vogël e shkrepseve hifte hapat e saj të ngadalt, rrugëve të acarta, me shpresë që dikush do t'i blinte, dhe babai do t'a lejonte që më në fund të kthehej në shtëpi. Mamaja e saj kish vdekur, e vajsa e vogël jetonte vetëm me babain e saj, në një shtëpi thuajse të rënuar. Dridhej se ftohti, por nuk mund të kthehej në shtëpi. Njerëzit kishin hyrë brenda në shtëpitë e tyre të ngrohta, duke festuar me njerëzit më të afërt, dhe rrugët i kishin lënë të zbrasta e të ftohta. Por shitësja e vogël e shkrepseve ende shpresonte që një mrekulli do ndodhte, dhe dikush do t'i blinte të gjitha shkrepset. Vajza ime e vogël. Nuk ka më shumë malli për ty. Edhe unë kam më shumë malli shpirt. Sa bukur dukesh. Të lutem më merr edhe më me vete. Jo, shpirt, je ende e vogël dhe duhet të jetosh. Po kam shumë ri dhe kam shumë ftohtë. Atëherë çau, lëviz, mos rri, se do të kesh më shumë ftohtë. Nuk mund të eci më. Mos u dërzoj, vetëm vazhdo të ecësh. Nuk mund të eci më. Më ka marrë shumë malli për ty dhe gjyshin. Dua të vi me ju. Dhe nëna ka marrë malli shpirt, por je ende e vogël dhe duhet të jetosh. Babi nuk më lë të shkoj në shtëpi pa e shitur të gjitha shkrepset. E di shpirt, e di. Nuk mund të eci më. Të lutem, më merr me vete. Mos u dërzoj, vetëm vazhdo të ecësh. Por mami. Mos u dërzoj. Nuk mund dhe më. Nuk mund të eci më. E di shpirt, e di.
të gatuam të kuzhina dhe të ngrohemi tek zjarri I ngrohtë, si thua? Po, me zi pres ta takoj gjyshe, me zi pres ta festoj vitin e ju me ju. Të dua shumë, mami. Edhe unë të dua shumë, shpirt. Po vi, më prisni. Eja, shpirt. Ajo ndërroi jetë, atë ditë të acartë, vetëm mbështetur në atë mur të akullt, me shkrepse të rrëzuara në tokë. Por mamaja dhe gjyshe e saj e prisnin për ta puthur e përqafuar në mbretërinë e parajsës, ku ajo, më në fund, do t'ishte e lumtur.